Policimi në komunitet luan një rol kyç në rritjen e sigurisë publike. Ky fakt u nënvizua në takimin e Durrësit, ku krerë vendor, përfaqësues të policisë së shtetit, të policive bashkiake e komunale, organizatave jo fitimprurëse dhe aktorëve të tjerë vendor, ku venduan në tryezën e iniciuar nga prefekti i qarkut të Durrësit, e cila u mundësua dhe fal bashkëpunimit të ngushtë me qeverinë suedeze. Në fjalën e tij, prefekti Xhelila i tha se janë bërë hapa përpara në këtë drejtim, kjo edhe fal angazhimit të qeverive të vendeve të Bashkimit Evropian. Në kohën që po jetojmë në shoqërinë që i përkasim, është padyshim një mënyrë mjaft efikase, jo vetëm në luftën kundër fenomeneve negative dhe të kundërligjshme, por edhe në ndërgjegjësimin dhe futjen e një koncepti të ri partneriteti ndërmjet individëve të shoqërisë dhe strukturat policisë shtetit. Institucioni prefektit e ka konsideruar gjithmonë policinë e shtetit një partner të rëndësishëm dhe bashkëpunues në luftën kundër gjithë fenomeneve negative që shfaqen në shoqëri. Duke bërë në të njëjtën kohë një urë bashkëpunimi ndërmjet komunitetit dhe strukturave të policisë. Këtë gjë institucioni prefektit ka bërë jo thjesht si detyrim ligjor dhe funksional, por edhe në një aspekt gjithjemë më të gjerë, shoqëror. Synimi ynë ka qenë të jemi afër gjithë palëve për të shërbyer sa më mirë një qëllimi të përbashkët që konsiston në përmirësim në aftësive të policisë për të afruar rend dhe siguri në përputhje me parimin e afrimit të shërbimeve, por në të njëjtën kohë në rritjen e besimit dhe vullnetit në mënyrë që individët dhe komuniteti të bashkëpunojnë dhe të punojnë në mënyrë aktive me policinë e shtetit për të ulur numrin e fenomeneve negative. Kushti thelbësor i partneritetit polici publik është rritja e nivelit të pjesëmarrjes së komunitetit në problemet e sigurisë dhe rendit publik, pasi e vetme policia e shtetit nuk është në gjendje të përgjigjet të gjitha shqetësimeve të publikut. Në këtë mënyrë, policia duhet të përfshihet më mirë në komunitetet të rrisë performancën e saj, duke vepruar me pëlqimin e tij e duke përmirësuar cilësisht shërbimet e saj ndaj publikut, u nënvizua në takim. Më pas u këmbyen edhe ide u dhanë mendime të ndryshme nga të deleguarit e policisë suedeze pjesëmarrëse në këtë mbledhje.